Në pjesën e katërt të politikon dhe pjesën përmbyllëse, me një lidhje Skype, me një personazh atipik, që quhet Ilir Demalia dhe do të kuvendoj me mua sonte këtu në Tiranë në studiot e RTV Orës nga Bostoni i Massachusettsit, që është edhe qyteti im gjithashtu, qyteti im i dytë të paktën. Mirëmbrëma, Demalia. Mirëmbrëma, zotë Ilir, dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Thash që jeni personazh atipik. Çfarë mendoni ju se ju bën atipik? Domthon, jo si të tjerët. Të them të drejtën, nuk kam menduar kur për cilësimet që më kanë dhënë të tjerët dhe as nuk më kanë shqetësuar dhe as nuk jam në njëri që më bëhet qef nga cilësimet. Ajo që unë kam qenë gjatë gjithë jetës, kam qenë vetë, kam qenë vetë vetë e fare, ka që thjeshtë. Ate që kam menduar e them, ashtu si e mendoj, ashtu si e rështetoj unë, dhe më thonë, nuk kam pas barirë e mjetën time që këtë nuk do të them, këtë duhet të them, këtë nuk do të bëj, këtë duhet të bëj, dhe më kam qenë njëri i lirë me vetë vetë. Një nga gjërat që thoni Demaliaj dhe e thoni shpesh dhe me këmgullje, ka të bëj edhe me një ton kritik të përhershëm ose të prej shumë kohës, të zgjatur në kohë ndaj shkrimtarit Ismail Kadare. Dhe njerëzit janë kureshtar, unë jam kureshtar. Qëfar është në thelb të kësaj dëshire për të kundërshtuar ose për t'i gjetur pleshta në nësqetull asaj ose ati që konsiderohet, po themi, në simbolik Shqiponia mbretërore e letërsis Shqipe? Zoti Lela, unë mendoj që nuk ka qenë i qëllimshëm, dhe asë nuk është i qëllimshëm qëndrimi im dhe i Kadarek. Unë qëndrimin tim dhe i Kadares e kam i qëndrim në raport me të vërtetën dhe në raport me të shka vetë Kadareja nuk ka një raport real me të vërtet me vetën e ti. Dhe kjo ushtruar në manipulim simulimin të gjithë veprës ti, të gjithë jetës ti, kjo është termi i Lubonjës që është në të njëjtin front me ju, ky manipulim simulimi. Në të njëjtin front sa i takon dekadareizimit, po themi, ose antikadareizimit. Qëndrimet e mia për Kadaren, unë i kam pas për para sa unë të njësëm dhe të takohen me Lubonjën. Pra bëhet fjallë para vitit 90. Dhe këtu janë dëshmitar rethi i mi afrë duke filluar që nga Gavrosh Levonja, i ndjeri jam marë bërë Marko, djali i shtrimtarit Petro Marko, një poet i shpëqyër dhe që nuk amplifikohen dhe amplifikohen sot si mas modelit Kadare, jo modelit Kadare është nivellit tyre, po si pas modelit është krijuar një kultur e manipulim simulimit në tërsi dhe në përgjithshme në kulturës tonë, jo vetëm të letrave, por edhe të politikës, edhe të gazetaris, edhe të Kryeministri të Rama aktualisht, një njëri që manipulon dhe falsifikon studit. Dhe për të njëse një nga shumë, edhe Kryeministri Rama ka marrë qëmime, ka marrë dhe atë qështë ajo në Francë, nga Akademia Franceze, ka marrë si Krye Bashkjaku më e njërë, atëherë dojtë pranoj me këtë logikë që Rama është njëri ju më e mirë për të dhejtë në Shqipërinë. Pra, njëri ju dojtë kjerë dhe kjo në mungonë, dhe pëse në mungonë? Në mungon pra të arsye që të fatë. Zotit Demalia, në rastin e Kadares në kundërshton vepra e ti, korpusi i veprës, kështu që kur themi çmime për Kadaren dhe Ramën, paktën në rastin e Kadares kemi një korpus vepre, të thellë, të bollshëm, të pranuar nga kritika.
botërore sigurisht, po edhe kjo e jona sado modeste. Kështu që nuk e dia që ndron krahasimi me thënë drejtën. Një politikan dhe një shkrimtar. Unë e mora si kur manipulim simulimin. Në qofë se ne do të hidhemi ke vepra, në qofë se do të gjykojmë Kadaren si njëri politik, si njëri social, si modeli një intelektuali për lirin dhe për atë të vërtetën, luftën për të vërtetën, se kjo është, ju luftën shumë, ju keni kjenë dhe në Amerikë, keni studiuar këtu dhe nuk me ndoj që unë pakën ka 30 vjet, nuk është Kadareja një njëri që i donë ku të hapës gojën dhe të tush, jam shqitarë, thonë, oh, ju keni Kadareja. Jo, nuk është, se ju keni qenë të mështi. Se me, kemë pasaj, njëri ju do të qisi një rezultat vetë, pa marësisht shmimet, se shmimet iper për shumë arsye. Shmime iper për shumë se do të iper një shmime. E dini sa shmime ndanë, jo e dini shumë mirë se ju keni jetu. Sa shmime ndanë, zhitë vedhën në Amerikë, sa shkritarë për kësehe në Amerikë. Po sa lezohen, sa studion, manipulej që studion Kadareja në Amerikë. Ju jeni shkollu këtu, ku ka pasë? Dhe Malia, a jeni duke thënë që Kadareja nuk meriton shmimet, apo se të shmimet nuk thonë asë gjë? A ka mos i të dajnë se u futën këtë vepra, pa pashku. Në rrëtë parë duhet themi, qëndrimet e Kadaret dhe vepra e ti, kujti ka shërbyrë, pjesën më të madhe. Ja, unë kështë ka shqipë për rria, që para se filloja me ju, ma një libër të ti. Ato vërgatia, popullit ti në vargë. Dhe kështu është e gjithë vepra e ti, si do mos publicistika. Ja, që fa shkruan të zoti Kadaret? Në atë kohë shoku Kadaret. Ne sot përpiqemi socialistëve të ndihet në gjithë fondin e vepra. Në shdo paragraf dhe rrisë taj, kur socializmi të hyrë dhe të bëhet pjesë organike e veprave tona, kur a i të futët në shdo kiliz, në shdo jenë të veprave tona, ne do të kemi arritur një sukses të madhë. Ky do tjetë që e sinantët cilit dhe të zhjithim shumë probleme të tjera që nda kanë munduar dhe nda mundojnë vazhdimit. E kuptoj, e kam lezuar. Zoti Demalia, qëfar duhet shkruan të Kadareja? Poshtë Enver Hoxha dhe të shkonte në spaq? Ju i kërkoni, unë nuk e di se çfarë i kërkoni, Demalia, unë nuk e di çfarë i kërkoni ju Kadares, por unë preferoj shkrimtarin shumë të mirë në vend të një martiri të martirizuar për çfarë, për kë? Kjo është një tezë shumë manipulative. Edhe kjo është manipulative. Po pse të mos jetë estetike? I marrim Kadares atë që e ka me bollok? A mund të mbarën logikën? Vazhdojnë. Sepse unë nuk jam kundrështim atë që thoni ju. Unë dhe besoj të gjithatë që janë kritik Kadares, nuk i ka kërkuar njëri Kadares të bëj heroj, se nuk është në gjithë konstruktin e ti heroj, nuk është në mizantropin e ti, nuk është në qenjën e ti humane heroj. Nuk e këtëson heroj ke Kadareja. Dhe nuk ja ka kërkuar njëri. Po për çfarë? Demalia, për çfarë duhej? Çfarë duhej heroizmi? Kadareja ta shpjegoj se i ka shkruar këto, se ai mohon këto sot. Jo, nuk i... A ta shpjegoj unë? A mundem? Është haraqi. Demalia, është një haraq. Është haraqi i kalimit. Apo jo, duhet paguar një haraq për veprën dhe unë, dhe besoj shumë shqiptarët e tjerë, ja e marin këto haraq me gjithë papërkryeshmërinë e ti, dhe kur e balafajshojnë dhe barazojnë me veprën, kumtojnë që vepra është lartë dhe Kadareja duhet mbajtur dhe duhet vërsuar për këtë. Sigurisht, për të këtyre asaj që thash në fillim, ka Seneca një varg për Shqiponjat mbretërore që e kanë nga një plesh në shqetull. Ajo që mua më duket e te për të nga jerë është nguti për të kërkuar këtë pleshtin, nërko që edhe njëherë, korpusi i veprës është i gjithë pranuar dhe na përfajson shumë mirë, mendoj unë, si shqiptarë në botë. Në gjithë, unë të unë temë që këtu në kemi të bëjmë me një kompleks inferioriteti dhe munges integriteti si po. Sepse unë kam 30 vjetë në Amerikë dhe ju temë sikërish pas një, sepse edhe ju e fillu të emisionit, si kur unë kam me i gjithë personatë, ose duhet kërkoj ka Kadare një video. Jo, unë... Sikërish, nuk jam zjerë në 30 vjetë në Amerikë, nuk jam zjerë në takim e Amerikanët, jam me Amerikanët, nuk jam zjerë në ati moment që mua më përfajson Kadareja. Dash me dite dhe madrë të redhe, nuk e ti një riku që është shqiptare.
Dhe ne të gjitha këto si një popull i vogël, një popull i shtypur, një popull pa një backbone që ndrojmë për atë cilën e duhet bëjmë dhe atë, jo për atë cilën e jemi, se nuk është ne krenari e madhe historia jonë kontare. Ta që dojtë jemi si qërë. Nuk është ne bëjmë, kapemi akoma ke Skënderbeu 500 vjetë për para, big deal. Kapemi kemi Madre Teresa, kur Madre Teresa nuk ka, qëfar kemi ne nga Madre Teresa në kulturën shqiptare? Ju jeni Demalia, ju jeni kundër miteve dhe e kuptoj këtë. Megjithatë, shumë njerëz. Ti thotë që dalim tek katareja, se disa thënë këtë. Kur themi korpusi i veprave të tij, atëherë hajde të marrim këtë korpus veprash. Këtë marrim poezinë, mira vargje që ka shkruajt për parti, mira vargje jo, që ka hajde, për parlamentin. Jo, Demalia, hajde të marrim Demalia, generalin. Kështjellën. Vetëm dy prej tyre, unë mund të vazhdoj pa fund. Qyteti kronik, kronik, o zote harova, e harova titull. Kronik në gur. Kronik në gur, çështje të marrëzis. Dgjoj tash, në qoftë se do ta analizojmë gjithë vepën, unë nuk mendoj që mjaftoj 20 minuta. Merr një pikë kritik, merr dhe lupo një podeshe, merr që në duash ti, dhe analizojmë veprat një nga një. Ju përmëndi, tash sa po përmëndet, generali i bëri para 2 javë, 3 javë, ku ishim ke në 24 News. Plaka Nic, çfarë personazhi, çfarë personazhi subversiv Plaka Nic sipas Lubonjës. Demalia, shiko, kur themi, kur vim te gjykimi i veprës, korpusi ka dareta shumë i madh. Dhe un jam me atë që thot Lubonja, hajde ta diskutojmë për teknikën e tij, për elaborimin që i ka bërë gjuhës, për një stil modern që i futin letërsin Shqipa, po me jam plotësisht dakord. Po kujt i ka shërbyer ky me këtë? Dhe me të drejtë Lubonja thot, edhe në Beroxha bërit... Unë jam një prej atyre që më ka shërbyer, Demaliaj. Unë mua më ka shërbyer për një pikpamje estetike mbi botën dhe për të kuptuar fushin e gjuhës Shqipe, që pak ose as pak shkrimtar kanë mundur ta përcjellin, po me që jemi tek gjykimi i veprës, unë nuk jam kritik letar, jam shijues letrar më sa mundem. Shumë njerëz Demalia thon, kush është Ilir Demalia që merret me gjykimin e veprës Skadares? A është shkollimi i tij në letërsitë krahasuar, a është shkollimi i tij ose edhe i Lubonjës? Shumë njerëz thon, zoti Lubonja ka mbaruar për fizik. Çne është kaq i gatshëm dhe i aftë për të futur në sinoret, në kufijt e vlerësimit të një vepre letrare që nuk është zej ose s'është zejtaria apo zanati i tij. A kanë të drejtë ta njerëz të thonë që kush është Demalia, kush është Lubonja, kush janë detraktorët e Katares, sa kohë nuk kanë gradat përkatëse për të folur për veprën, përveç se si shijues, si unë. Rand pak, vjen keq zoti Lela që këtë ke këtë koncept, keni këtë koncept edhe ju, i cili... Jo, unë jam duke sjell, nuk e thash a e mendoj unë këtë apo jo, mund ta mendoj Demalia. Thash që shumë njerëz, kam hasur në shumë njerëz që ja thonë këtë, kush janë këta? Ta gjykues. Dhe ne kemi kërkuar, ne si shoqëri e izoluar kërkuam pluralizmin politik dhe që se kemi arritur akoma. Dhe që këtu fillon mungesa e argumentit këtyre njerëzve, se këta nuk kanë argument kur thon kush është Demalia. Ilir Demalia është Ilir Demalia dhe ka një mendim vetin dhe nuk i vend rrafole njeriu në kokë që të pëlqej mendimin tim apo të Lubonjës apo të dikujt tjetër që kritikon Kadaren. Pra, unë jam njëri i lirë dhe kam të drejtën të kritikoj dhe të jap një mendim dryshe dhe të kem mendimin tim jo për Ismail Kadaren, po dhe për Zotin. Demalia, liria nuk na bën ekspert në çdo gjë, me gjitha të. Po nuk më letë mbaroj. Ta shkirë, momentin që ju, ose ata, thonë, që kush është i lirë Demalia, po kush janë këta lakej që majnë double standard? Kush janë këta lakej që këte i bën antikomunistin dhe këte i bën
atë që bëshkoj të gjitha të kanë qenë, këte i bjerë Kristaq Ramës nga mjeti deri në darë, Edi Ramës për Kristaq Ramën, pëse ka qenë komunistë në kërtarë për vëndit, kurse për Kadaren, që kanë pas një pitë shumë të fuqishme në shplarin e truve të shqiptarëve, me veprën time, korpusin e ti që thoni ju, që është ideologike nga fillimin fund, mund të kemë në i veprën, ja ota është ka teknikën, ka gjurën moderne që ka kriju, me dhimin, edhe në kam drejt, kemë me dhimin, kemë zotëri, që është jo, patjetër, nuk... E kuptoni që ne jetojmë me mite akoma, Zoli Demalia, Demalia, po të mos kishit të drejt për të patur mendimin dhe për ta thënë, s'do ju kisha ftuar, pra, ne jemi po diskutojmë përkish për këtë? Nuk të direkt për ju flasë për një kulturë, zëtëri, për një kulturë që arrinë dheri aty, sa që i kërsonën dhe me veke, lubonjën dhe mu, pse flasim, pse kritikojmë Kadaren, ose kemi një mendim ndryshe për Kadaren. Këto janë ekstremizma, sigurisht jo. Ne jemi në dhe kërsonën demokrati, ne jemi në një gjëndje primitive, kulturore, shtetërore, sociale. Unë kam një pyetje, të kuptoj, dhe jam dakord me këtë që thatë, me thënë drejtën Demaliaj. Ndajmë një mendim. Pyetja ime është, pse kërkohet dhe unë jam dakord që duhet një katarsis, duhet një ndarje nga e shkuara, duhet punuar me kujtesën, me memorien kolektive, duhet punuar me ndarjen e peshës së fajt. Me gjithatë, ajo që unë gjej pak të sforcuar është që si ja kërkojmë Kadares këtë më shumë se njerëzve të nomenklaturës, më shumë se bive në pushtet her pas here të kësaj ish nomenklature, më shumë se krerve të sigurimit shtetit, më shumë se atyre që kanë vrarë njerëz, kanë persekutuar njerëz, ju a kërkojmë pak këtyre dhe shumë Kadares. Dhe unë këtu e gjeja të, si pas meje, diskordancën. Them që t'ja kërkojmë dhe ati, por në radhë. Leti vi radhë dhe Kadares, por në radhë, si pas gabimeve, fajeve, të metave, apo krimeve. Jam plotësisht dakord me këtë, dhe jo më lërë se dje, unë dhash një intervistë në dje me këtë, ishtë ato ke ora, me Sebastianin, dhe dojnë këj problem, pikër është lidhe me bashkëpunëtorët, dhe thashtë diçka tjilë. Thashtë, ne i tërmujmë bashkëpunëtorët e sigurimit, që janë bërë në kushte torturash, në kushte presjoni psikologisht, kushte kërcënimi për të internu, dhe nuk janë marë për të madhe. Po janë marë për të madhe sot që ata janë pengi krimit, sepse duan të mbulojnë atë që kanë bashkëpunuar. Dhe janë duke bërë të ndimojnë pikërish ata kriminit, si që kemi në krytë parlamentet, Gramoz, Rusin, e tjerë, X, në Psylonin. Për saj përket asaj gjykimit të bive për babalare, unë jam kundra. Pse jam kundra? Nuk kam asë një kompleks personal, sepse jë nuk kam e qëzim për të politika në Shqipëri për bërë në karierë. Jam kundra sepse kjo është një gjykim tipik komunist. Dhe që ndodhe pas në dhjetës që ne jemi këtë gjendje. Pra, unë e diramën, që pa e katin si më nuk e gjykoj së është gjani Kristaqit. Unë e gjykoj Edi Ramën si Edi Ramën. Qka bërë Edi Ramën si kryetarë bashkijën për 3-4 mandate? Qka bërë Edi Ramën si kryeministër? Pra në momentin që ne gjykojmë për gjani Kristaqit, nuk kemi argument. Pastaj, që se ne gjykojmë Kristaqin, atëherë letemi të bërë barë, se si e disuria e gjithë që është, o, i bjeri kriminelli, bjeri kriminelli. Po, ma, Kristaqit ka përgjithsinë vetë. Edhe pra firë që ka thënë, por se mos ta vejmë në njëjtë në pandarë Kadaren, ka bërë me ndoni ju shumë më te për dëmë Kryptaqit se sa Ismail Kadareja? Në fejmë që jo. Demalia, një... Ismail Kadareja ka qenë në kryetari Frontit Demokratik, deputeti Kuvendit Populor, kryetari Marrëdhënieve të Kulturës në Ministrinë e Jashtme, ka qenë njeriu më i dedhatuar i regjimit, ka marrë çmimet më të mëdha të regjimit, ka përdojnë regjimin dje dhe sot cilën... Demaliaj, në asë... Me në përgjesë funksion... Të gjitha... Të gjitha... Të punimit me regjimet ka vajzën ambasadore e cila punon për ligjat e Kadares... Të gjitha honorifike... Demaliaj, të gjitha këto posë që ju përmendi honorifike dhe pak kur farë ndikimi në hierarkin e krimit shtetëror komunist të para nëndjetës. Kam pyetjen e fundit, lutëm se më duhet të mbyllë. Pyetja fundit është, unë gjej një inkonsistencë, një mos përputhje, ose një paradoks po deshe,
edhe tek trajtimi që u bë dy shkrimtarëve që mbahen si më të mëdhenjt e asaj periudhe, megjithse sipas meje njëri ka pesh tjetër specifike. E kam fjalën për Ismail Katerenë, dritroa gollin. Pak llogari i është kërkuar të ndjerit Agolli, gjithmonë është shoqëruar me një lloj pranimi të tij edhe pse i ndjeri Agolli ka patur rolin e vet në nomenklatur, sipas meje pak më të gjerë se sa të Katerës. Ndërkohë që këtij të fundit vazhdohet t'i kërkohet një vend në spaç. Pse nuk e ka marrë atë vendin në spaç? Pse nuk ka guxuar deri te martirizimi i vet? A nuk duket se ka edhe këtu një gjë që të sforcuar? Ja, pse do? Mund t'ja them shkurtimisht, pse do kjo? Do kjo sepse dritora Agolli është një soi ka peshën e përgjegjësisë pa morale, një soi si Katareja, për atë që e kanë shërbyer regjimit me veprën e tyre dhe korpusin e tyre të letrave. Katareja dhe publicistikë. Tashtë, se do kjo, nuk i ka kërkuar njëri spasin Katares, kjo është një trill i Katares. Dhe, dritora Agollit, nuk i ka nërën qatë keni të drejtë i Katareja, për se dritora Agollit nuk luajti rolin e disidentit që ishte kundër regjimit, a e sa unë ky jam në këtë besoj dhe nuk u morë njëri me te. Me gjitha të, unë kam shkujtë e shkrime që jam kundër ataj që sot të dy apartamentet bëhen muze, në një kohë që ne le kemi muze për ata cilët kanë sakrifikuar jetën ndash gjatë regjimit komunist, ndash para pavarësisë, ndash gjatë periudhës luftës, për qindra e qindra intelektual, e për mënda dje, ne kemi rrug mitotreskës prokurorit të Patër Anton Arapit, cili dha plumbin, dhe Maliaj, në Boson ku ju jetoni janë 10 shtëpi shkrimtarësh, që që është tradite e vëndëve që ti... Samir të ndërëm shkrimtarë dhe jo atentatorët ose ekstremistës, shumë rrugë Tiranës janë emra terroristës, komunistë, apo jo? Meret, sojni brezët ri, po e di ku t'i kërkoj rënjët e tua parti, meremi t'i t'i bëjnë kontekst, kemi bërë në me detyrim... Mund t'i themi dhe poezin Krist... Edhe poezin kristal mall Demaliaj, mund t'i themi dhe poezit mall dhe kristal. Ka kohë që shihemi? Jo, ka kohë që shihemi Demaliaj, ju uroj natën e mirë dhe t'fala Bostonit. Mirupafshim.